Është vënë në skenën e teatrit Migjeni drama e titulluar Martiri, një dramë që përcjell mesazhe reale që servir jetën e një prej martirëve të Kishës Katolike Shqiptare, një histori që rikthej në memorin atë të cilën shqiptarët vuajtën për 50 vite, aq më shumë vuajtët e klerikëve për fe dhe atdhe. Një aktivitet i cili organizohej nga Famullia e Shën Shtjefnit Shkodër në bashkëpunim me Shoqatën Kulturore Teatrore Zef Jubani. Trupa e aktorëve në ndrejtimin e mjeshtrit Gjovelin Stefa sollën për spektatorët një histori të gjallë të jetesës së martirëve shqiptar dhe vuajtjeve të tyre. Një nga arsyet e vëmjes në kësaj drame në skenë është shpallja 38 martirëve prej papatit. Kuptohet, jo të 38 mund t'i prezentojmë, po ne morëme këtë tip martirit, të cilin e prezentume sepse ai në vetvedi gëzon një gamë vlerash të mëlaja, si që gëzojnë edhe tjertë, dikush ma shumë, dikush ma pak. Me jena mbështet të jetë ati për të prezentu këtë dramë, por gjithëherë të e artistiku, pra të e tjetërsu një farësë mënyrët e të ke këthy në një artë skenik për të bërë edhe të kuptushme dhe të kapshme e të shiushme për spektatorët. Por edhe Margerit Hilaj, për cilë emocionet e ti dhe pritshmërit ndaj publikut. Pëlqen edhe reagimi i publikut sepse do të thotë që e kanë pëlqyer shfaqjen tonë. Një prif si Dom Ndreza Deja që ka kenë edhe artist në vetvete, ka shkruar e kështu, është e vështirë. Përveç tonave qetësia e tij, atij njeriu të madhështia e tij që është në fakt e vështirë me përcjell emocionin afiks ashtu si duhet. Nga feedbacku i njerëzve që kena marr, mendojmë se ja kena arrit deri diku edhe të luajmë pak a shumë si profesionista. E shpresoj të kena kënaqë.